أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mistenderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejen e Allahut, po vazhdojmë me një emision të ri. Në këtë cikël të emisioneve, tani më që sa muj, jemi me moralin e të dërguarve të Allahut alayhimus salam, me akhlakun e pejgamberëve të Allahut. Në këtë emision do të flasim për një temë e cila ishte pjesë e karakterit dhe moralit të gjithë pejgamberëve të Allahut, njëherët një virtyt dhe një vlerë e të gjithë pejgamberëve të Allahut. E kemi titulluar këtë emision Puna halal. Në fakt, në këtë emision kemi për qëllim të tregojmë se si të gjithë pejgamberët e Allahut kanë jetuar nga puna e duarve të tyre. Do të thotë, nuk kanë qenë të varur prej shoqërisë, mirë po riskun për vete dhe familjen e tyre e kanë fituar nga puna që ata e kanë bë. Nuk ka asnjë mëdyshje që Islami, respektivisht Kurani famlart dhe mësimet e ndritura të dashurit tonë Muhammedit a.s. na inkurajojnë, po ashtu edhe na porositin që ne të punojmë. Dhe puna në momentin kur është konform rregullave dhe atyre parametrave islame, puna atëherë nuk është më vetëm punë dhe angazhim, mirë po edhe konsiderohet ibadet, nga se një prej veprave më të mira tek Allahu dhe një prej veprave që Allahu shpërblen shumë është kur njeriu angazhohet dhe punon për ta ushqyer me dinjitet dhe me halal familjen e tij. Prandaj edhe kemi titulluar këtë emision Puna halal. Në fakt, edhe nga titulli nën kuptohet se parimisht muslimani nuk punon vetëm se në ato aspekte të punës të cilat janë halal, nga se është shumë më rëndësi edhe fitimi i pasurisë, është po ashtu shumë thelbësore risku a fitohet në mënyrë të lejuar apo të ndaluar, nga se pasuria halal ka ndikim të drejt për drejt edhe në jetën e besimtarit, edhe në shpirtin e tij, edhe në sferën e adhurimeve e kështu me radhë. Kemi të gjithë pejgamberët e Allahut pa përjashtim, sikur e tham në fillim të emisionit, që ata janë ushqyer dhe e kanë ushqyer familjen e tyre apo familjet e tyre nga puna e tyre që ata vetë kanë punuar, nga duart e tyre, nga zanatet dhe zejet që i kanë ushtruar dhe i kanë njoft veprimtaritë të caktuara. Transmeton Miqdami radiallahu anhu se pejgamberi alayhis salatu wassalam në hadithin e vërtetë që transmeton Imam Buhariu ka thënë: Ma akala ahadun ta'aman qat khayran min an ya'kula min 'amali yadihi wa inna nabiyya Allah Davud alayhis salam kana ya'kul min 'amali yadihi. Thotë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, nuk është ushqyer ndokush nga ju me ndonjë ushqim më të mirë apo me ushqim më të dobishëm se sa ai i cili ushqehet nga duart e tij, që nën kupton se sa ai i cili e fiton vet pasurinë. Vazhdon pejgamberi alayhis salam, thot edhe i dërguari i Allahut Davudi alayhis salam ushqehej prej punës së duarve të tij. Do të thot nuk ishte i varur nga shoqëria apo prej shoqërisë. Kemi shumë hadithe të cilat flasin në këtë sferë, po ashtu kemi edhe ajete kuranore kur flasim për Davudin alayhis salam. Allahu i Madhreshëm tregon se si Allahu i Madhreshëm
ja ka bë të lehtë Davudit a.s. veprimtarinë dhe punën me hekur dhe ai ka bë punime të ndryshme nga hekuri. Thot Allahu i Madhëshëm në kapitullin Anbiya ajetin 80, wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allahu thot ne atij ja kemi mësu, i kemi dhënë dituri që ai të punon punë të ndryshme. Pastaj në ajetin në surën Saba, për ajetit 10 të tutje, Allahu tregon edhe se si Allahu në mënyrë më specifike i ka jep mundësi dhe i ka jep njohuri dhe dituri Davudit a.s. që ai të punoj punë të ndryshme nga hekuri. Wa alanna lahu al-hadida. Allahu thot dhe ja kemi bë të butë ne hekurin. Në parimisht ne e dim veprimtaria me hekur dhe punët me hekur janë punë të rënda dhe Allahu te baraka wa taala thot ne ja kemi bë të lehtë, ja kemi lehtësu këtë veprimtari Davudit, ni'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi. Një prej veprimtarive dhe një prej punëve dhe një prej zejeve të Davudit a.s. ka qenë se ai prej hekurit ka punu prazmore apo gjyksore, mbrojtëse të luftës, të cilat më pas ato i ka shit dhe edhe punë të tjera që ka punu nga hekuri Davudi a.s. Transmeton Ibn Kathiri rahimahullah, një prej interpretuesve më të njohur dhe më autoritativ të Kur'anit famlar, kur e interpreton dhe komenton ajetet e surës Saba, thot Davudi a.s. ka punu nga hekuri prazmore të njohura, ka qenë shumë i njohur në këtë veprimtari, thot një pjesë të derhemve, një pjesë të mjeteve që i ka fitu nga puna e dorës e tij, i ka nda për familjen e tij, ndërsa 2/3 e mjeteve që i ka fitu nga pundora e tij, u ka shpërnda dhe i ka ushqy Beni Israelet, e sidomos ato shtresat e varfëra. Sikur e tham disa herë në fillim të emisionit, jo vetëm Davudi a.s., mirë po të gjithë pejgamberet e Allahut, pa përjashtim, kanë jetu nga puna e tyre, nga duart e tyre. Do të thotë ata vetë e kanë fitu pasurinë dhe nuk kanë qenë të varur prej shoqërisë dhe prej njerëzve, dhe kjo ka rëndësi të madhe, sikur do të kuptojmë në vazhdim të këtij emisioni sa rëndësi të madhe ka njeriu që të jetë i pavarur, sa rëndësi të madhe ka njeriu që të ketë një stabilitet ekonomik për veten dhe familjen e tij, e në veçanti ata të cilët kanë misione, në veçanti ata të cilët gjatë jetës së tyre kanë kauza të ndryshme për shoqëritë e tyre, që provojnë që të jenë pjesë e ndërtimit dhe ngritjes së shoqërisë së tyre, ana ekonomike është jashtëzakonisht e rëndësishme për qëllimin që njerëzit të mos lajthiten nga kauzat e tyre, të mos ndikohen prej të tjerëve, apo ana ekonomike të mos ndikon që ata të zbrapsen, apo edhe të ndryshojnë parimet dhe qëndrimet e tyre në përgjithësi po flasim, ndërsa në veçanti kjo në fushën fetare, në aspektin fetar, në aspektin e edukimit të mirëfillt fetar dhe punës në këtë drejtim është jashtëzakonisht element i rëndësishëm dhe thelbësor. Pejgamberi alayhis salam për shembull na tregon edhe për pejgamberët tjerë, sikur transmeton Imam Muslimi në hadithin e vërtet, e transmeton Ebu Huraira radhiyallahu anhu, thot pejgamberi alayhis salam ka thënë kana Zakaria najjaran. Zakariaja alayhis salam ishte zdruktar. Edhe të gjithë pejgamberët më herët e më pas, edhe pejgamberi ynë Muhamedi alayhis salam ka qenë çoban, është kujdes për bagëti dhe për punën që e ka bë, është paguar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e të cilën transmeton Ebu Huraira, ky hadith është i vërtet, gjendet në koleksionin e vërtet të Imam Buhariut, thot pejgamberi alayhis salam ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanama. Thot të gjithë të dërguarit e Allahut, të gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë çoban, janë kujdes për bagti. Faqala ashabuhu wa anta, shok një ditë i than, a edhe ti o i dërguari i Allahut ke qenë çoban dhe i kujdes për bagti? Faqala na'am kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah. Thot po edhe une
një kohë kam qenë çoban dhe jam kujdes për bagtit e banorëve të Mekës për këtë shumë të mjeteve apo të dinarit apo të dirhemit. Tham të gjithë pejgamberët e Allahut, pastaj e kemi edhe hadithin tjetër të cilin transmeton Imamu Nesai, po ashtu edhe Imam Buhariu, thot pejgamberi sa bu'itha Musa wa huwa ra'il ghanam. Thot në kohën kur Musa ishte çoban dhe kujdesej për një numër të dhanëve, thot Allahu e zgjodhi që të jetë pejgamber. Wa bu'itha Dawud wa huwa ra'in. Thot po ashtu edhe Davudi sa ko ishte duke u kujdes për një numër të bagtive, Allahu e zgjodhi që të jetë pejgamber. Wa bu'ithtu ana wa ana ar'a ghanaman li ahli bil ajyad. Thot po ashtu në kohën kur edhe un kam qenë kujdestar dhe çoban për ca bagti, thot derisa isha duke ju shërby banorëve të Exhiadit, një pjesë atje në periferi të Mekës, thot në atë kohë Allahu më zgjodhi që të jem i dërguar i tij. Do të thot të gjithë pejgamberët e Allahut, sikur e pam në këto hadithe, kanë punu dhe janë ushqy nga puna e duarve të tyre, e kanë fitu ushqimin, respektivisht pasurinë dhe rrezikun për vete dhe familjen e tyre nga puna e tyre që ata janë angazhu dhe e kanë fitu pasurinë me djersën e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë frym i ka eduku edhe shokët e tij, andaj edhe shokët e tij kanë qenë të angazhuar në profesione të ndryshme. Transmeton Aisha radiallahu anha, e cila thot kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummalu anfusihim wa kana yakunu lahum arwah faqila lahum law iktasaltum. Hadith është i vërtetë, transmeton Imam Buhariu. Aisha tani radiallahu anha, nana e besimtarëve, nana jon, na shpërfaq këtë aspekt të gjendjes së shokëve të pejgamberit e sam, thot të gjithë shokët e pejgamberit e sam ishin të angazhuar, ishin punëtor në punë të ndryshme, thot saqë në një moment ata për shkak të angazhimeve që punonin, dikush në fush, dikush në ar, dikush punë fizike, punë të ndryshme, thot ata edhe kur vinin në xhami kundërmonin djers, do thot normalisht njeriu kur punon punë fizike, edhe lodhet, edhe djersitet, thot në një rast pejgamberi alayhis salam i porositi që të kenë kujdes që para se të vinë në xhami të lahen dhe të pastrohen, që të mos kundërmojnë erë të pakëndshme, nga se kjo do të ishte e papranueshme për ardhin e tyre në xhami dhe për të tjerët që janë në xhami. Do thotë ajo çfarë na tregon Aisha nga ky hadith, tregon se pejgamberi alayhis salam i ka eduku dhe i ka porositur të gjithë shokët e tij që çdo njeri prej tyre për veten dhe familjen e tyre të angazhohen, të punojnë, edhe me këtë pejgamberi alayhis salam sikur ka dashur që t'i edukoj shokët e tij që pasiviteti nuk duhet të jetë pjesë e karakterit dhe mentalitetit të muslimanit, mirëpo muslimani në pjesë të karakterit dhe personalitetit e tij e ka gjithsesi angazhimin në punë, aktivitetin, përpjekjen që të muslimani të punojë, të forcohet, të ndërton ambientin aty ku ai dhe familja e tij jeton, të jetë kontribues dhe konstruktiv për shoqërinë e kështu me radhë. Po ashtu kemi edhe shumë transmetime që tregojnë për këtë frym, të cilën frym pejgamberi gjithandej e ka përhap dhe i ka eduku shokët e tij mbi këto parime, thot prap Aisha radiallahu anha, kur e kanë zgjedh babain tim Ebu Bekrin halifet muslimanëve, të parin e muslimanëve, thot babai im e ka pas një zanat me të cilin e ka mbajt dhe ka ushqy familjen e tij. Në momentin kur ka pranu një detyrë kaq të madhe si i pari muslimanëve dhe të menaxhon dhe të administron gjendjen e muslimanëve të shtetit musliman, thot ai për një moment ka pas një angazhim shumë të madh dhe tani ajo çështja e punës së tij private për me e mbajt familjen e tij ju ka ngushtu hapësira dhe koha. Saqë transmetohet në hadithe tjera, një ditë
Omeri radiallahu anhu dhe Ebu Ubejdja e kanë pa Ebu Bekrin radiallahu anhu në pazarin e Medinës, pasit që ai ishte zgjedh i pari i muslimanëve, pasit që ai ishte halifja i muslimanëve. Dhe kur e kanë pa Ebu Bekrin në pazar, në treg, i ka thonë Omeri dhe Ebu Ubejdja, o i pari i muslimanëve, çfarë e mire të solli këtu në treg, në pazar? Thot, kam dalë që të fitoj edhe unë diçka që t'ju qoj ushqim familjes time. Thot, nga sa ata nuk kanë me çka të jetojnë. Omeri dhe Ebu Ubejdja nuk janë pajtu me këtë vendim të Ebu Bekrit dhe i kanë thonë, ti tani më je i pari i muslimanëve, ti neve na përfaqëson, ti kujdesesh për mbarvajtjen dhe ecurinë e punëve të shtetit, e gjendjes së muslimanëve, e kështu me radhë, thot, andaj ne do të kërkojmë menjëherë që nga kjo ditë ty të ndahet një pjesë prej arkës së shtetit, nga se ti sa kohë kujdesesh për gjendjen e shtetit dhe gjendjen e shoqërisë dhe të muslimanëve, ti nuk ke mundësi në të njëjtën kohë edhe të angazhosh dhe të punon privatisht për familjen që t'ju dërgon ushqim dhe t'ju ofron të mira materiale familjes, në emër të kësaj ne ty do ta kompenzojmë kohën dhe ti do të paguhesh për punën që e bën nga arka e shtetit dhe nga ky moment ka filluar të aplikohet një parim i tillë në botën, në atë botë për të parin e muslimanëve dhe punëtorët në përgjithësi pastaj të cilët kanë qenë pjesë e asaj administrate, po i përdorim këto terma dhe këtë terminologji nga se tjetë ma e kapshme si terminologji për kohën tonë, nga se po flasim për një periudhë para afërsisht 1500 viteve nga koha kur ne po flasim. Do të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka eduku të gjithë shokët e tij që çdo njeri prej tyre të angazhohet, të punon, që pasurinë ta fiton prej duarve të tij me punën e tij dhe familjen e tij njëkohësisht ta ushqen me dinjitet nga puna e tij dhe të mos jetë barë për shoqërinë. Askush në parim nuk duhet të jetë barë për shoqërinë. Pse po i marrim si model dhe shembull pejgamberët e Allahut në këtë aspekt, për faktin se duke ditë peshën dhe detyrat dhe përgjegjësitë e mëdha që këta kanë pas si pejgamber të Allahut në misionin e tyre që ta edukojnë shoqërinë dhe popullin, dhe në anën tjetër këta nuk kanë pranuar që të jenë barë për shoqërinë, mirë po me punën që ata kanë ditur janë angazhuar që ta mbajnë familjen e tyre. Kjo tregon se sa rëndësi të madhe ka aspekti ekonomik për njerëzit të cilët Allahu i ka zgjedh dhe për ata njerëz të cilët me vedi dhe vullnetin e tyre kanë marrë sipër mbi supet e tyre barën dhe përgjegjësinë që të bëjnë ndryshime në shoqëritë dhe në vendin ku jetojnë. E aspekti ekonomik është një element i cili ndonjëherë edhe mund të diktoj, mund edhe të imponon rrjedhën e këtyre ecorive dhe këtyre rrethanave që ai i cili është nis të bën ndryshime, ndonjëherë edhe mund të ndikohet nga aspekti ekonomik prej të tjerëve, që dhe ai në një moment t'i haron kauzat, t'i haron projektet që i ka për shoqërinë dhe për të mirën e shoqërisë. Prandaj kjo frymë dhe ky lloj i edukimit nga gjithë pejgamberët e Allahut dhe nga pejgamberi Muhamedi alayhis salam dhe metodologjia e tij edukative që ai i ka edukuar shokët e tij është shumë i rëndësishëm në këtë aspekt. Më lejoni të përmendi edhe një fakt tjetër shumë interesant që tregon këtë metodologji apo këtë sistem të edukimit që pejgamberi alayhis salam i ka edukuar shokët e tij dhe parimisht ky duhet të jetë yrneku dhe modeli edhe për ne që të frymëzohemi nga këto porosi dhe nga kjo lloj edukate e pejgamberit alayhis salam në këtë sferë. Kemi raste, ky fakt shumë interesant, kemi raste kur pejgamberi alayhis salam ka kërkuar prej shokëve të tij që ata të betohen dhe të zotohen para pejgamberit alayhis salam se nuk do t'i lypin askujt asgjë në këtë botë, po do të jenë çdo herë dhe gjithnjë të pavarur. Nuk do të krijojnë varësi
prej askujt vetëm prej krijuesit subhana. Dëgjoni këtë transmetim shumë interesant, të cilin transmeton Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu, thot Aufi, thot kemi qenë diku 7-8 burra në një rast me pejgamberin alayhis salam, dhe një moment pejgamberi na drejtohet dhe na thot: "Ela tubayi'una Rasulallahi", a nuk doni që ti zotoheni dhe të besatoheni para Muhammedit alayhis salam, para të dërguarit të Allahut? Këta 7-8 burra, thot Aufi, i tham me habi: "Ja Rasulallah, ne jemi besatu para teje, ne ta kemi jap besën si musliman që do t'i qëndrojmë besnik atyre parimeve dhe principeve të fesë tonë." Pejgamberi sa tha: "Jo, nuk po më kuptoni." Tha e përsëriti edhe për herën e dytë: "A nuk dëshironi të besatoheni para Resulullahit?" Thot na prap me habi, i tham: "O i dërguari i Allahut, ne jemi besatu para teje, para autoritetit tënd." Pejgamberi tha: "Prap nuk po më kuptoni. A nuk dëshironi të më besatoheni? A nuk po i shtrini durt? A nuk jeni të gatshëm të zotoni dhe të dheni besën para meje?" Atëra Aufi thot: "Ne të gjithë u përgatitëm dhe i shtrim duart pranë dorës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ishim të gatshëm edhe një herë të besatohemi." Dhe na tha pejgamberi alaihi salam: "Besatohuni dhe zotohuni para meje, an ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a", se do ta adhuroni vetëm Allahun, një i cili është i vetmi dhe meritor për adhurim, nënshtrim dhe robëri. Thot u besatuam. Më pas tha: "Was salawatul khams", besatoni se do t'i falni 5 kohë namaz. Tha u besatuam, u zotuam. Thot pastaj vazhdoi, tha: "Wa tuti'u", amani besën se do të nënshtroni dhe do të jeni të respektueshëm dhe të dëgjueshëm, thot, dhe e uli zërin për një fjalë, për një porosi. Nuk ka ky momentumi që unë po dua të ndalem me temën tonë. Thot më pas na tha: "Wala tas'alu an-nasa shay'a", a zotoheni që nuk do të kërkoni prej njerëzve asgjë gjatë jetës së tyre. Thot ne u zotuam. Shiqoni tani çka ndodh. Thot Aufi, edhe pasi ka vdek pejgamberi sam, po edhe gjatë jetës së ai ka qenë gjallë, po edhe pas vdekjes së tij, thot unë këta 7-8 persona që ishim së bashku, unë ju betohem që as njeri prej tyre, derisa të gjithë nuk kanë vdek, as njëherë nuk ka ndodhur që ndokujt prej njerëzve t'i kërkojnë diçka. Saqë e përmend një detaj shumë interesant, e përmend një punë shumë specifike, thot ka ndodhur që ndonjërit prej tyre ka qenë sipër devës, i ka ra misfaku nga dora, një bim, një pemë që përdoret për pastrimin e gojës dhe dhëmbëve, thot dhe pasi i ka ra në tokë, ai ka qenë sipër devës, nuk ka pranu që ndokujt t'i thot të lutem ma afro misfakun, po e ka detyru devën të ulet dhe ka zbrit nga devja. E kemi parasysh, devja është një kafsh e madhe, ka një procedurë, devja nuk ulet sikur gjithë kafshët në mënyrë të rëndomt, ka një procedurë të veçantë për shkak të specifikave të devës, thot dhe e ka detyru devën të ulet, ka zbrit nga devja dhe e ka marrë misfakun i cili i ka rënë nga dora. Dënë thot, ata e kanë kuptu aq me seriozitet pavarësin dhe nuk kanë leju që të tregojnë varësi as në këto gjëra kaq të vockla. Thot, shiqoni sa është interesante njeriu me pas një personalitet dhe një karakter të tillë dhe të edukohet mbi këtë frymë dhe mbi këto parime. Shiqus të nderuar, do të bëjmë një pushim të shkurtër dhe do të kthehemi inshallah me pjesën e mbetur të emisionit tonë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miq të nderuar, po vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit tonë. Në këtë emision jemi duke folur për punën halal, respektivisht jemi duke folur për një metodologji dhe për një sistem të edukimit që i kemi yrnek dhe model pejgamberët e Allahut në këtë sferë. Kemi të bëjmë me punën që njeriu angazhohet ta punoj, punën halal, dhe me punën e tij
ai e ushqen veten dhe familjen e tij. Dhe të gjithë pejgamberët e Allahut, edhe përkundër detyrave, përgjegjësive, obligimeve dhe misioneve që ata i kanë ushtruar gjatë jetës së tyre, ata nuk kanë leju që të ushqehen prej të tjerëve, nuk kanë qenë barë e shoqërisë, mirë po në këtë aspekt kanë qenë të pavarur, nuk kanë leju që ata të kenë varësi prej askujt. Për shumë arsye, po dhe për faktin që mos ndokush me anën e tyre materiale të ndikoj në agendat, në misionin, në programin, në projektet e pejgamberëve të Allahut që ata i kanë realizu gjatë misionit të tyre. Dhe puna halal, dhe kur njeriu e fiton pasurinë me duart e tij dhe me djersën e tij, është pjesë e moralit të kompletuar që pejgamberët e Allahut e kanë pas këtë moral. Edhe pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka qenë i tillë, dhe edhe pejgamberi ynë alaihi salam në këtë frymë, në këtë mentalitet, në këtë mendësi i ka edukuar dhe shokët e tij dhe ka kërkuar që ata të mos jenë të varur dhe të mos jenë barë për shoqërinë. Ne jemi dëshmitar sot në vendin ton, shoqërinë ton, shtetin ton, që një pjesë e njerëzve janë barë e shtetit, janë barë e ministrive dhe digastereve të ndryshme për shkak të pasivitetit të tyre. E kam parasysh, nuk po dua të hedhi akuza dhe faje, nuk dua ta fajsoj askënd, mirë po kam parasysh se ka mungesë të vendeve të lira të punës, ka mungesa të ndryshme. Mirë po, është edhe një numër jo i vogël i atyre njerëzve që kanë zgjedhur për fat të keq pasivitetin, nga se e kam për qëllim atë pjesën e atyre njerëzve të cilët janë në moshë të re, e kanë anën fizike dhe shëndetin që janë të gatshëm dhe e kanë kohën që ata të jenë aktiv e të punojnë, mirë po ja që ata e kanë zgjedhur që të jetojnë në pasivitet, të rinë duar kryq dhe të jenë barë e shoqërisë, ndoshta një pjesë e këtyre njerëzve u hinë në hak asaj pjesës tjetër të njerëzve që nuk e kanë mundësinë fizike dhe shëndetin të punojnë, nuk janë të aftë të punojnë, dhe sigurisht që edhe për këtë pjesë përkujdeset shoqëria dhe shteti. Mirë po, Islami ynë, Kur'ani famlart, pejgamberi ynë i dashur Muhamedi alayhis salam kërkon nga ne që ne mundësisht të jemi të pavarur, varësia jonë të jetë vetëm prej krijuesit, ndërsa në raport me njerëzit mos të kemi varësi dhe nevojë. Dhe ky mentalitet, kjo mendësi, kur personaliteti ndërtohet mbi këto premisa, është shumë më rëndësi për shkak se ti mundohesh dhe e jep maksimumin dhe bën përpjekje të vazhdueshme në të gjitha sferat e jetës që ti t'jesh fitimtar dhe të tregosh i suksesshëm në sferat e jetës në përgjithësi, jo vetëm në atë ekonomike, po në të gjitha sferat e jetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë kohës kur shokët e tij i ka eduku mbi këtë frymë, mbi këtë mendësi dhe e ka përdor këtë metodologji dhe filozofi të punës kur i ka eduku shokët në këtë aspekt, në të njëjtën kohë pejgamberi alajhissalam është përkujdes që t'i edukon shokët e tij edhe në një aspekt tjetër, në raport me dunjan, në raport me angazhimin dhe punën, që ata të mos lejojnë që të robërohen nga dëshira e madhe për punën, për pasurinë, për dunjan, që të mos robërohen nga dunjaja. Edhe kjo është një paralele shumë më rëndësi që pejgamberi alayhis salam është kujdes që shokët e tij të edukohen drejt edhe në këtë aspekt. Është interesant që Islami jonë kërkon që ne të mos robërohemi nga dunjaja dhe të mos jemi rob të pasurisë e të dunjas e të mirëqenjes. Kjo nuk nënkupton që ne nuk duhet të angazhohemi për mirëqenje. Kjo nuk nënkupton që ne duhet të jetojmë të varfër e në modesti. Mirë po, kjo nënkupton që ne përballë angazhimit dhe mirëqenjes, punës, angazhimit për pasuri e ku ta diune, të mos lejojmë që shpirtat tonë të mbesin të varfër, shpirtat tonë të mbesin çdo herë të uritur e të jemi grykës, të jemi të pangopur, mirë po kjo nënkupton që ne në aspektin shpirtëror të
kuptojmë se ne jemi mbi pasurinë. Ana shpirtërore është mbi të mirat e kësaj dunjaje. Dunjan e kuptojmë vetëm si nevojë që ne sa herë kemi nevojë për dunjan, e marrim dhe i përdorim ato të mira, shërbehemi me dunjan, mirë po jo dunjaja të na robroj, dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme që Islami kërkon nga ne që ta kuptojmë drejt këtë çështje, dhe kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka edukuar shokët e tij. Madje pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar dhe është fregu se vjen një kohë ku njerëzit u jepet mundësia dhe të mirat e kësaj bote ju ekspozohen dhe fillojnë ata të garojnë në këtë mejdan, e pastaj i harojnë disa qëllime të larta dhe disa objektiva e kauza që vërbria mbas grumbullimit të mirave të dunjas edhe mund ti lajthit dhe mund t'i hotoj, mund t'i mashtroj gjatë jetës së tyre për projektet e mëdha që ata i kanë si besimtar ambicioz dhe si musliman ambicioz, që muslimani gjithnjë bën përpjekje që në jetën e tij të mos bëj punë vetëm për veten e tij dhe për familjen e tij, mirë po ai dëshiron që energjia, mundi, angazhimi, djersa e tij të derdhet në të mirën e përgjithshme dhe ai të ketë hise gjithnjë në ato projekte të mëdha, në ato projekte afatgjate, në ato projekte që janë të mira, që janë me të mirë dhe karakter të përgjithshëm, me qëllim që ai të ketë shpërblim sa më shumë nesër në ahiret. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wassalam në hadithin e njohur thotë: Akhsha alejkum an tubsata dunya alejkum, frigohem që vjen një kohë kur juve do t'ju ekspozohen të mirat e kësaj bote, e pastaj fatanafasuha kama tanafasuha, e filloni edhe ju të bëni garan mes vete, sikur popujt para juve që kanë garuar këtë aspekt, e atëherë është rreziku se edhe mund të nga garat e mëdha që keni me njëri tjetrin, se kush po grumbullon pasuri më shumë, e atëherë në këto momente edhe mund të mos jemi korrekt, mund të mos jemi në ato rrugët dhe ato parametrat halalit, e atëherë fillojnë grindjet, e telashet, e urrejtjet, e përçarjet, e mospajtimet, e armiqësitë në grumbullimin sa më të madh të mirave të kësaj bote. Prandaj pejgamberi alayhis salam, krahas edukimit për angazhimin për punën, i ka edukuar shokët e tij edhe në këtë sferën tjetër, që të mos lejojmë që të robrohemi dhe të vërbrohemi nga të mirat e kësaj dunjaje, mirë po ti kuptojmë ato drejt, ti kuptojmë se të mirat dhe kënaqësitë e kësaj bote janë të përkohshme në këtë botë, mirëqenia kërkohet në jetën e kësaj bote, mirë po besimtarët besojnë në ahiret dhe besojnë se kënaqësitë dhe të mirat e ahiretit janë të amshueshme në raport me kënaqësitë dhe të mirat e kësaj bote që janë të përkohshme. Zaten unë nuk e di që ka ndonjë njeri i arsyeshëm i cili mendon se të mirat e kësaj bote janë të përhershme. Çdo njeri, pavarësisht raportin e tij me besimin, pavarësisht raportin e tij me krijuesin, nuk ma thot mendja që ndonjë njeri i mençur mund ta kontestoj këtë që po e themi, se të mirat e kësaj bote janë të përkohshme, duke u nisur nga fakti që ne jemi të përkohshëm në jetën e kësaj bote. Vjen një dikur momenti kur dalim nga jeta e kësaj bote, vdesim, ndërsa për ne besimtarët muslimanët që besojmë në ahiretin, në botën tjetër, në ringjalljen, në takimin me Allahun, kënaqësitë e asaj bote janë të përhershme dhe të vazhdueshme që nuk përendojnë asnjëherë. Ky mentalitet, ky edukim ishte prezent tek të gjitha gjeneratat dhe brezat gjatë historisë islame, puna dhe të jetuarit me angazhimin vetanak, të jetojmë me djersën tonë dhe të mos jemi barë për shoqërinë. Në herët në historinë islame kemi edhe një kapitull të veçantë ku dietarët dhe ulemat kanë preferuar që njerëzit e dijes, hoxhallarët, shërbysit e fesë, mundësisht krahas edukimit të tyre fetar,
krahas nxënjes së dijes, ata të kenë edhe një punë dytësore, ku ata nuk do të jenë të varur prej të tjerëve, mirë po do të kenë mundësinë që në anën ekonomike dhe në anën e jetës së tyre të jetojnë pa u ndiku prej të tjerëve. Jo rallëherë historia islame dhe historia mbar njerëzore, botërore na tregon se pushtetet në kohë të caktuara edhe mund të ndikojnë tek njerëzit e fesë, edhe në interpretimin e fesë, edhe në paraqitjen e mësimeve të fesë, edhe në qëndrimet që mund të marrin prisat e fesë në një kohë të caktuar dhe në rrethana të caktuara. Prandaj ulemaja dhe dietarët e mirëfillt islam kanë tërhequr vërejtjen që nxënësit e dijes, hoxhallarët, për të qenë sa më besnik dhe të sinqert në misionin e tyre, në aspektin ekonomik, duhet të kenë një pavarësi. Ne edhe nga jeta jone e përditshme, e sidomos hoxhallarët të cilët kanë jetuar në një periudhë të vështirë gjatë kohës së komunizmit, kemi me qindra shembuj se si ata janë përbuz padrejtësisht, se si ata ndonjëherë ju është imponu për shkak të kafshatës së gojës, atyre ju kanë imponu shumë gjëra të cilat ata janë detyru t'i gëlltitin pa dëshirën e tyre për shkak të rrethanave, presionit, ndonjëherë është përdorur si mekanizëm ana ekonomike, ndonjëherë janë kërcënuar me jetë, ndonjëherë në forma të ndryshme, vetëm që ata të mos rezistojnë në misionin e tyre. Edhe në kohën tonë, duhet jemi të kujdesshëm që në këtë sferë mundësisht të jemi të pavarur, nga se pavarësia na mundson që të jemi sa më besnik dhe sa më emanetçi në misionin ton. Elus Allahun te baraka wa taala që të na furnizoj me pasuritë të halalit, pasurinë dhe rrezikun që Allahu ka caktuar për ne, ai të na mjafton dhe të kënaqemi me atë dhe të na largon nga zemrat dhe shpirtat ton gryksin dhe pangopjen, nga se ndonjëherë shpërfaqet edhe kjo ana njerëzore kur njeriu ka dëshirë që të grumbullon dhe nuk ngopet për asnjë moment. Deri në takimin radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.